më kisha se si të më thyenin më rëndë se kaq. Do të ka qenë fyerja më e rëndë e izësime publike dhe këtë thot dikush që ka dëgjuar fyerje dhe legjenda urbane dhe fantazi pafund. Po kjo është fyerja më e rëndë sepse erdhi nga bashkëpunëtorët e mi. Nga njerëz që më njohin më mirë se kushdo tjetër dhe që nuk denjuan as të më ftonin, as më njoftonin, as të më dëgjonin. Erdion Velia i pritet të dalë këtë të premte nga qelia për herë të parë pas më shumë se 6 muajsh në qeli, kur do të mbaroj mandatit i si kryetar bashkie pranë gjykatës kushtetuese. Prej ditër stafit i ligjor dhe zëdhënës së tij të deklaruar e të pa deklaruar mediatik ka mbushur opinionin publik me argumenta teknik se përse vendimi i Këshillit Bashkiak dhe më tej i Këshillit të Ministrave për shkarkimin e Veliajt është i padrejtë. Secili prej tyre ka bërë atë që është paguar apo e ka ndier, megjithse asnjëri, as juristët, as analistët nuk kanë asgjë në dorë. Fati Veliajt është formalisht në dorën e 8 gjyqtarëve kushtetues dhe faktikisht në dorën e kryeministrit Edi Rama. Krye socialisti udhëhoqi procesin e shkarkimit të Veliajt, duke urdhëruar këshilltar të majt bashkiak që të shkarkonin kryetarin e bashkisë, me argumentin se kishte munguar 3 muaj në detyrë për shkak të masës së sigurisë arrest me burg, të caktuar nga gjykata e posaçme. Rama udhëhoqi vetë mbledhjen e Këshillit të Ministrave ku vulos shkarkimi Veliajt. Kryeministri ishte i njëjti që ndërmjet sekretarit të tij të përgjithshëm Angela Gaci detyroi presidentin e Republikës të deketonte datën e zgjedhjeve të parakohshme në Tiranë, megjithse procesi duhej pezulluar deri në dhënien e një vendimi nga gjykata kushtetuese. Këto veprime ishin të vrullshme në fund të shtatorit dhe në fillim të tetorit të këtij viti. Ato shkuan paralelisht me shpalljen e Ogerta Manastiliu si kandidati e socialistëve për zgjedhjet e parakohshme të Tiranës. Në ditën e parë të fushatës, dhe pse dekreti ishte pezulluar, në krah të Manastiliut u shfaq pesha të rënda të Partisë Socialiste, mes tyre Belinda Balluku, Ulsi Manja, Fatmir Xhafa e të tjerë. Por di pas dite këta afiruan dhe në krah të Ogerta Manastiliut, në ato që mund të quhen takime elektorale, ka mbetur vetëm Elis Luarasi, deputetja më e re e trafikuar nga Edi Rama në listën fituese të Tiranës në zgjedhjet parlamentare të 11 maj 2025. Luarasi tashmë ngjan më shumë me ato çupulina të cilat luajnë me zell hapa dollapa, por asnjë nga shoqet nuk i ka thënë se loja ka përfunduar dhe të gjitha kanë ikur në shtëpinë e tyre. Rama nga ana tjetër duke qartë se nuk ka asnjë interes për fushatën në Tiranë. Ai ka kaluar të gjithë tetorin në bordin e avionit në takime forume jashtë Shqipërisë. Ai e ka fshirë nga mendja garën për Tiranën. Bashkia do të vijojë të jetë në kontrollin e tij dhe në rast se Veliaj mbetet formalisht kryetar. Ky qëndrim i Edi Ramës me shumë dësi do të jap dorën gjyqtarëve kushtetues, të cilët një herë të vetme të duken se po mbrojnë kushtetutën, natyrisht pas shkeljes së styrit nga Edi Rama. Veliaj, megjithse do të mbetet sërish në burg, ndërsa Manastiliu do të duhet të përgatitet për të vuajtur pasojat e qëndrimit të saj as pak aprovues për dhuratën që i bëri Edi Rama me shpalljen si kandidat.